Nuk janë mbushur 24 orë nga çelja zyrtare e fushatës elektorale për zgjedhjet lokale të 14 majit, ndërsa apelit për kandidat me integritet të pastër bërë nga ndërkombëtarët, politika shqiptare sërish i është përgjigjur pjesërisht. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përcjell gjatë kësaj jave në Prokurinë e Përgjithshme dhe sektorin e dekriminalizimit një listë për 29 ngaruesish për t'u verifikuar në mënyrë të holësishme brenda dhe jashtë vendit. Pjesë e kësaj liste janë edhe tre kryebashkiak aktual, si Artur Bushi i Krujës, Krishnik Hajdari i Kuçovës, Qerim Ismaila i Mallakastër, për të cilin ka edhe një dënim nga gjykata e posaçme. Ndërsa 26 të tjerë të përfshirë në këtë listë janë kandidat për kryetar dhe këshilla bashkiak, për të cilët fakt-check mëson se në vetë deklarimet e tyre janë konstatuar arrestime jashtë vendit, dënime si dhe ndryshime gjeneralitetesh. Depozitimi të kësaj listi është përgjigjur kryeprokurori Olsen Çela pas analizës vjetore depozituar në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ku tha se shumë vende përgjigjen me vonesë ose si përgjigjen fare letërporosive, duke e bërë këtë proces të mos jetë i plot. Kjo është një çështje shqiptare që ne duam ta zgjidhim ndërkombëtarisht. Neve prej në bazë konventave ndërkombëtare që janë në fushën penale, dhe pa diskutim që këto janë instrumentat të cilat ne mund të ndërveprojmë, që të ndryshojmë këto praktika ndërkombëtare. Bashkëpunimi ndërkombëtar kërkon angazhimin, le të themi, në nivel të gjerë, për teshi, për isë, dhe le të themi është e pamundur për ne që të bëjmë diçka më tepër në këtë aspekt. Përgjithsisht, një pjesa më e madhe e shtetit nuk ofrojnë dimë juridike sa i përket çështjeve të dekriminalizimit.